Masa dhe shpallura së fundmi nga qeveria për të luftuar informalitetin duket se ka ndikuar besimin e konsumatorit, i cili do të jetë skeptik të shpenzojë gjatë kësaj periudhe. Komisioni Europian vlerësoi se konsumi i familjeve ka rënë me 2.3% dhe duket se këtë e vërtetojnë edhe mjaft prej blerësave Shkodran në disa nga tregjet e qytetit. Ata nuk vizojnë se po blejnë më pak se dy vitet e kaluara. Po atje që është dushur. Është ajo financa që janë një atë. Po po atë të ardhmë. Tjera pas fatet tjera do tash më keq. Ma pak e di dhe pun. Jan shpu xhepat. Për bazaret kena blekur gjo. Ma të varfër e kena, se kena ma të masu. Dieta pun tash, unë jam edhe pensioniste. Kështu që e kena të zorës me fije, po. Të të kalojmë, që kena të bërë. Por me gjithatë, ka dhe nga ata qytetarë të cilët mendojnë ndryshe. Që më rrasë, nuk bjen gjo. Qatëritët, po, ma, jonë zakonisht normal ble. I kam tonët logaritëna. Ka fillu me pak, por me gjellat e në regull jemi. Mas na shkojnë të poshtë. Në këtë mënyrë, Komisioni Europian në vizon se konsumi do të vjojë të mbetet i ullët përsa ko vion aksioni informalitetit, mes qytetarve ka patur një ndjenjë pasigurie për të shpenzuar, ndikuar edhe në zhvillimet e fundit ekonominë greke, shpret Komisioni. Volumi i eksporteve të përgjithshme nuk ndryshoi nga viti i shkuar, teksa importet ranë më shumë se 9%. Një gjë e tillë shpjegohet me reduktimin e nevojës për importimin e energjisë elektrike.